Pasha zoten mekatun nuko. Kret bio. Katoni bio, shpia bio, moli bio, drut bio. Ani po thojnë sheher. Për shka me lipa në sheher? Në sheher kesh një 10 dit gati nejta, për shka unë nejta në sheher. Kërkus tjep ke as me hongër, as me pi. Katoni e ka tjetër. Edhe me ka unë, me po vërin, me po shpin, me po ojrin e posër, o vetë katoni për të njike. 70 vjetë une, tu punu une për a bërë, halo, tu palu dronë. Palo, palo, palo. Kësh pëm një mu? Ketë jenik, ketë sheher, ketë përëndim, shku në lanë Kosovën, shkret e lanë. Une, palo dronë, tërë dronë, thoj dronë, banja hasë shpëretit e shpëretin këkër shpines, vici hargjan, i hargjan. Por që dhe neve në nxenë ka. Qysho bo bo dollë, qysha full, me dru full, e kanë lonë matë, e ka hungër, ura ligë e ka hungër. Si kja qëta? Ura ligë e ka hungër. Drejt, drejt do të me konë drejt. Dhe që shalë... Ura ligë e ka hungër. Ej, liftërk! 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 Po që? Liftërk! Bo bo dollë! Liftërk! Po së më thërë mërë liftërk, së bo në hërë me... Kua për grabuja? Me mezë qirin këtë? Kua është grabuja? Qëre, veç që s'pët thirë, qëre s'ka din amrin? Hajt bima! Ha? Bima grabujen! Qësh bima grabujen, që ku e grabuja me dhe vetë? Qëti? E t'mar bima grabujen! Ku thot borri, bere grabujen! Bere grabujen! Zëtë të vratë, zëtë të vratë që... Kon një pun, kon një pun, kon një pun, budal! Kon një pun se kryve, zëtë të vratë! Grabujen, lift jerk! Po që apo t'vy grabuja me me drubre, o pusit mo? Me kosit po m'vyn, bema me ja, po t'vje more bre salioni me bëke me të natër shpia ty. Kushe ka njohi e krynë kërë? Që me grebuja 2 metra më respe me rëvet, po për pështin buhe me orë pia tjeta e budalti. O, bima grabuja që shumë ljodhë që të m'ka orë. Bima grabuja në marë. O, vëllohi ma shumë, o, pasha zotin ma shumë për ljodhë është të fullë. Pasha zotin ma shumë, ja ke njësje rëkatje, bo budal, a full njëri me dru. Qa jo thejshë druve? Ha? Qa jo thejshë druve? Të full për zdyti, me kon me full, kërkur sovjet këtu, as rini, as plak, as mi. Po do të me full me dru, e me pulla, e me lëpe, me dhije, me hajnë, ma hajnë. Qa më ka gjithë mu? Qa? Qa më ka gjithë mu? Qa më ka gjithë mu? A pak përdo këta? Qa? A pak me jetu me një budalun shpia? A pak, ha? Kullë më rëpithu budal. Vallohi kesh për vjese edhe se s'pa delin shirë më shku më këntë rungë të një njërë. Kush? Mi thonë doktorit për flasë me dru, për flasë me grebuj, i shekon djetë të full me kalli. E që i kish punë për kalli? Mirë. Ma mirë me full me kalli se me djallë. Po, djalli për të këtë fjallën, kalli së të këtë fjallën, së të këtë në shkelem. Bravo. Vish mi orë ujtë. Sa një po shpirtin tam punë më shumë të rëmobë si jem që atjetu i lodë shkollë. A je dollë gjasht sa bajt jim qunë, me palu dru, me punu në bërë, ashtë nuk je dollë me ka... Pa shka, pret mëre mu qunë gjasht, mëre pëpse për që është në gjasht, a pët pret puna? E kush dënë mi t'i kryu këtu, me që me thosh halja je ljodha, a përnda i gëtu uja, ta hongër dreqje, që ka e të bo, hajt bas! Për që më ljau, e një shpira budol e mazamake. Qish gjithë këta bërë, gjithë këto ke ka, u këqi qatë një metër katërër të drut, për livrit mëre pak, livrit! Hajt një shpira budal! Brrrr! Hajt! Hajt! Një shpira pusit mojnë budalë ta hongë të dreqit. Hajt s'ka punë të grove! Hajt! Hajt! Haram! Hajt dreqit hongë! Një shpira budal! Kretë mëre! Ka o bunë punë aty në kështu? Kjo e të vratë! Kjo e të vratë! Që ëpë lugat e traktorit! Haran! Ka me mbreqë të pak. Liftërk! Uaj, liftërk! Uaj, liftërk! Ja! Budol! Ku ma ke lo sharen? Be ma sharen, ej, liftërk! Po qëre bre ku a ki sharen bre veqës për të thirë bre, o Sali? Ha? Be ma sharen, sharen! Ma shumë në përbëj, ma shumë përheci me orë ty me të shërbyje se qajmë të bo puna je pëdollë. Hajde si e të shku larkë, hajde! Hajde me ma shore, ne qyqe. Kë qëmë ka gjithë? Kë qëmë ka gjithë? Kë qëmë ka gjithë? Kë qëmë ka gjithë, bre? Qëre shora? Me ma shore, ne? E që të mërë vetë? Që mërë së mërë vetë qëre shora? Ose do të mi që dronë që atje, ose ti ma pro shore, ne? Bema me shore, ma shumë ljallë. Po që apo të vy shora me gre buj, bre? Hajde! Po, apo shari dru? Apo, që apo bënë me shore me grebu, jo budol? Shka po t'in, apo t'përzina unë në pita atja, në lak nula, në përpeqa, bëma shore! Apo të mëre bëma djathin!
A po të bëjmë madhjo. Vetëm ar. A po të bëjmë pjetër. A mamaja shoren. O vallahi vetëm dhimbë. O pasha zot. Vetëm dhimbë vetja më thon ka katranuën pleshtisë. Pa. Pri. E me të zi. E me cit. Në qytet atje më dhon njerëz më selo. Po sa hakë kësh mishin e thjesht. Ai çula. Se ta sharriti gungën. Pusit mort. Hai. Mos më thermo. Mos më thermo se drejçi këtu hana. Mo rresh. Hai. Ti vështini me përmend drejçin. E shpira. Hai, pish më qafe. Pusit mor ke lu mesh, ke lu be. Qe, qe kërte, o pe pre gishtin e s'ka kur qëtë mjeku. O pe pre gishtin e s'ka kur qëtë. Heq mare shka këtë pun të grava. Mësëm tërra, mërë. Heq mare s'o bona hor. O ku qam ka gjithë mu, ke lu mesh. Elmi, qa u marë elmi. Ke ilmi, ilmi. Kur gjo elmi. Ka lu mesh, ilmi. Ka lu mesh, ilmi. O bastuare, kum lu se jo elmi mesh, ja. Haj, bax. Pusit mor, bre, zoti. O, zoti, dhe vroj. O të vrof, zoti, me s'naj pjerg të vrof. Po heq më oj qy... Pa të heq e për më sëmë thërë, mo! E ku ku një shpirëm. Më dalë me, lifterk për më dalë iqë. Lifterk me kur shtanglishtës, hake pa herë, kur... Miza. Hajt, lifterk, hajt. Ku, ku, faq, smet më e kërkosh. As nuk njën... Naj fmija. Na i burë të pënua, po! Liftirk! Uaj, liftirk! Liftirk! Uaj, liftirk! Ka met më e? Liftirk! Ha! Hajde bërbimi atë gërshon të pipov t'i krasi t'i pak që t'u nalë, hajde! O sali! Ha! A me bo dreken! A me t'i pru t'y t'gërshont, a shorën a shka ba... A po vete që t'e qit pitën e pikryqat të për... Mi marë e gërshont ma shumë ljase pitën balan zanë? Po më lemre pa bokur që për drek bre zotit dhe vroft. Hajde mi gërshont e pipav, hajde i qyqe. Zotit dhe vroft. S'ngojnë më shka... Qka jetë dosht e qyqe, qka pëdën? Qka pëdën? Po gërshont e pipav. Po qire mre ku i ki gërshont e pipav. Po shko meri bre, se ma e leti e. Po zotit, sari a po vjeqe të ullin i minut. Pse? Po zotit, hajde ullin i minut. Hajde ullin i minut qite. Hajde ullin i minut qite. Hajde ullin i minut qite. Huna u zgjell kalli, po mdoket. Hajde ullin i minut qite. Zotit e vrat. Po knak po, që për kë i ka i pas gërshont sheshe mimi për u? Po dy mjeta o sali. Mëre a më t'i lotejshat. A me bo ka t'fjall. A me bo drek. Tani për hanë edhe dork. Po. A i bo për dolë sali. A po t'vjen i nati. Për shka i nati. A po t'vjen i nati. Për shka i nati. Se i pjellën pas djel. E shku mkrejt në Prishtin me gratë veta. Po. E gratë veta t'u kënosh. Ti grun tonë e mitë me diska tunit. A po t'vjen i nati. Po shofi, qa me bone? Qi qa me bone? Qa me bone? Me shqit t'u kërë zabirit. Me shqit kallin. Dylev, tri dhi. Me vlej banes të rruga bje. Kua ka bje dhe gjallur. Sa t'u mre që këtë damor kur nuk ishe. Ani. Që t'u kamene? Ani. E, Alxe! Qe? Që t'u kamene? Qe, edhe kalli pëdin. Mi edhe kalli pëdin. Qe ka mirë. Boni, Qënë që dhe me bon, banesh, po, me me katërzit, dhe me plas, muzimren, shimburg, që këtu biliki hapsi. Shka kini mësu me shtomren a katërzit, dhe mëzdashtë me t'i botë rezit në një qilë krejt. E shka dhe me botin shërë. Qënë që dhe me bon, pleshnija penzirën e t'i kina, me angër me pi, me të shkun Prishtina, ma më të kënoqë, me një më të përbërët, Pasa zëti shë kjo! Asherija! Edhe mja plos, mja plos zamen, mja plos zamen grus t'ilmis. Debre gruja ilmis, leje, as djali, asherija, as nuk qyr, as nuk fermot. Unë të mëret len që anala unë të reja. Anala për lefte, ish pësojna. Anala lefte. Për anala zëti ish do. E këtu se më hina bërë shpis, o se më hina bërë shpis, unë nina, vet ojri për t'nike. Shpia për t'nike, o bori për t'nike. Për mëre për në katun du t'me pasri një në fërcen, për nuk rrihet për në katun në pleshni. Po se fi babe babgjesh që të më ka net, më ka njetu që të ka me net, që të ka me vdik. A dikur dalën për këtu ujë? Babe babgjesh mëre i ke pos, babe babgjesh i ke pos. Unë 70, atash 2023 në 14. Asfalti po, ndrejqimi po, kanalizimi po. Shka për da tjetër ti? Kusa li? Ljopa po, lija po, shka ble halten 5 euro ti? Ken? Mazen! Halta thash që është halta! Halti thënë, halta! Pasar i pikina me dy penzioni e tëjnë asilio që në banistri e? Pas, oj që vi... Nuk pa thëmë në mjetu me djelë dhe me rria, se s'mëj! A më vetë një banist vëgën e vishmi një dhërë! A qysh, pasar i me penzion me bjetë banist... Qërë edhe kalli, a për një sarpe për mani banist e kalli? Po, pa kalli! Ua valo si kërë të din edhe kalli që mire kam! Po, ku me shtu kallin banist?
Sikur të din edhe kali që kam lirë. Po, se fi për ku me shi kalin banesh, kës din me net banesh. Po, i shesën bre me kali e me ljope, me krejt, be i shesën bre. Edhe ty kisha shit për ty me zblekësh. Për shema i Sofi, qiftja jote, e tjerve të thonë, hajde shkojnë alë shëherë, hajde dalim, e lëshun. A o met në i kush? A për shë? Së mirë. A për një në i sotë fundive? A për shë ato? Pse mu do në piturishtes? Pse mu do piturishtes? Piturishtes? Pa pse mu do? A për shkoj kitë përshin, edhe na për shkoj në përshin. Pse me dajt takte vesh të panisht? Unë pa të këta prahin dhëm pira, të valohek të kodhëm pira. Valohek të kodhëm pira. Kun ka o këtë dhëm pira? Që të pasha zëtin mu ka hjeve një tu, që kodhëm pira. Përdritari që ti, që ti kanë kaluë 15 veta krejt të prillën cëllak. Krejt cëllak, dhe e në që ani kanë kaluë, ata dhëmpira e në konë. Ava dhëmpira e në dhëmpira e në konë. Dhëmpira? Dhëmpira. Ja bre vizhë në vikend janë orba. Ani ti qështë dushak. Ani qështë dushak. Ani dhe i ditë Prishtina, ka më sharru të i bali e sa u ka. Sënë të pjellë një pa. A ku e merë veterinarin? Ku e merë doktorin? Vet! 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 Leopel është të zanin e por, ka posë komplikime. Vet! Vet! Edhe është të zanin e por, ka posë Leopel komplikime. Hajë, shkodhish le pjellë, të shtohet të rrisa, unë e këto jam, bash me ty. Une, mës pjellë sonë të njësën saba. Qime njërë? Sari, une përshkej për qërshat pite, por, zotin mësëm thërmo. E une shka me bon, përshkej për pande që të drut, a përshkej të sonë. Pa lu me mërje në drut, Sali, që theke edhe djali malë që është i shkëllumë, kur pi thirë menjes, me thirë t'i vetën, o, Sali, o, më të përgjegjë vetëja pia t'i, o, ja, me thonë, hajde, Sali, hajde, ullë, Sali, që aty, edhe me full me Salihin, me thonë, Sali, nuk e ki bre mirë, bre Sali, mos e bëni bre katë në orse dhe gruja, ka një herë e ka mirë. E qa me bëmë bre Sofion, e vishë menë me ty, ma Sali, kena me dek, kena me dek. Kur? Ko e dina të njote, kena me dik, pëse sali me najtë tanë katën të, pëse më zbishit krejt e me shku në banes, e me truk nash, e të latë mirat. E pëse për Shafi nga bërë? Me në është punë, me në është punë, me në është punë. Për Shafi bre kesh bre i herë, Shafi për shmonej, për Shafi si me nejtë thera. Po në dhe diska që në përshkej qa drejtë përqes. Hajë që në përshkej të thona që të tje. Por zotin më sëmë thërmo. E përsharis, një shpira po dalë. Hajt që të piten, hajt! Qyqe. Gërshonë cëmi për une, e? Po meri bre Sali që atë që kërëcëm të lajtë. E shkollëta po mi vjesë të me shku pak të sona. Jo dhe jo. E gërë bujën qëtë. O, lift tjerë ka. Për të Sali, këjt pikallit e kipëm do këtë. Ku? Shola e ku më parku mirë se edhe pëtu të më parik kush më branik e kuj ko 57. Shkum ja qita dhe ljo për shpak. Se veç ka li dhe një otan qitët. Ja shë dhe ka te kina që. Ku me të lifti e ka... He, kalon, e kalon qyqja. Pis bre atje bre, drejtë shit, ik atje, ik! Lari, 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 lari! Po Sali, Sali! Pa pjell ljopa! Qysh? Ljopa, pop, qët, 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 hangër drejtë, qët, qët, hangër drejtë. Aspe që privata? Da bon e hore me ilimin, dur zhut zotit vrat, ha. E se për pjellë ljurë pa? E shka e kesh? Ha? Shka e kesh? Shka e kesh, pa ku di ju në e me nënësi me pjellë? Ku ku gotë, gotë të jalojmë, ndihme në e parë. Hec, hec, hec. Po e se gotë që unë janë njësri parë? Bema duj, bema duj, bema duj. Ku me gjithë duj? Bema duj, bre se dytë me... Ngreja vicin, ngreja vicin! Ngreja vicin, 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 ngreja vicin. Si nonaj! Pas ka gopi dojve! Pasha zroti për! Hajde për hajr, për hajr! Për hajr! Il milio për bon një veç! Për hajr, për hajr! E ka bon, e ka bon! Hajde për hajr! Hajde të për hajr, hajde pash, falem djerit shumë! Falem djerit shumë! Hej, tash me pastru e pak, me hidis pak! E, që tja do kryp për duhet? Ha? Do kryp me lpi ljo për tani! Tja thorë mi e të boha? Ja bre! Do kryp! Hesh për poshqit zot! Ja la u bo mirë! Hajë se une tash pak për hidis e për pastruje për! E, mare kalli, kush je kon e kush je met. Ty t'kom gjoft,
Edhe babën ta kom gjuft atë kalin e madhë. Edhe i motër e ke pas pilë, taman. E, pasha zotin, tash, këta kualë t'jen dole elektronik tash. S'pa hargjitin shumë, këtë njerë kanë hargjit shumë. A, që ashtu e kali? A, një ku dilë kënë autoban, kë, o, va, va, që ashtu, o, brrrr, dore, dore. E, që shtë që? Me kam përfull? Oj, shëvija, për vjenë shkojmë. Me kam përfull e sali? Me kalin. O, pasha zotit kalon matë. Se mëre? Vallajt kalon matë. Ma mirë me full me kali, se me djallë e me gru. Ma mëre se këj kali është i sinqertë. Që? Që janë denin, që janë denin. Që janë vajlejashin për mas? O, kali? A për gje gru në teme? Bëll një magartë ka hypë, vallajt. Hajde, hajde, hajde. Një magartë, që hajde, hajde, kali. Hajde, vallahi, mëre kali, se më kujtua të moj menë edhe motën tonë, ka gjaj farpjeli o kanë. Po? E moj menë babën e këtina kalit. Baba jetë, ka ngarku e ka ngarku, ka ngarku, letëm dhe të antarë familjes për i babës të kira hongër. Kalfetohi! Kur për s'ka, pa? Kalfetohi! Kalfetohi! Pas në shbirtin e nëndës, pa, familjarisht i një kontë mirë, edhe ti djali mirë pëllë. Edhe ti djali mirë sa dush mëtëre ke pas ashtë, e moj men pjelen, për i pas në shbirtin e nëndës, qa si pjelen, katën s'ka pas. Kur ka ja pjela, si gjalla u konë, si gjalla pa. A një kalli, ka një herë kem të djali E mërë që ishë prishtiteti mërë kalli. O kalli? E mërë kalli, sa kalli ishë atjen dy kompë me njës ta mërë. Ma mirë... Kësh, dhje kalli për jetë amën kalli. A sa kalli ishë që përhën këtë dy nera e hamburgera, a mo kalli keq, a mo ti kalli mirë. Shafi, e së në zorë ti kesh për mas. Lepë, salimë, së mba, hajë gore me kalli. Kalli, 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 opa. Hajde kalli, hajde kalli. Qere që farë kalli ishë. Sali, api lidhme. Kull kalli na? Po, vish po bina në radar. Nali kalli. Ma mo nali, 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 nali kalli, nali. Shoa, mare, që ti? Ma be kalli, e. Shofia, shgrija. Ma be kalli, e. Ma. Sali, lidhe kallin se liho pa shtupjela, mërdesh. E ku përshka shtupjela? Lidhe mërë se liho pa shtupjela. Ani, pjashe se dëson, pe lidhi edhe pa vi. Se mërë mërë kallin, mërë. A qite pite në qyqe? Për e qita, brat, pite për ka pe lidhe kallin, mërdesh. Lidhe kalli se liho për shtu pjellë. Ani të që që të hajtë të qafe, një shpira budal. Qa, për që edhe kalli së më të banë ty. A peshe, që 5 minuta ke hypë së më të banë. A unë të këmë bojë që gjarë dhe dhjetë këmë bojë. O, he, që qyqe. As kalli së më të banë. Hajtë. Shdo të pjemore kalli të api me pia me hangërë o budal. O, ku një shpira budal. A peninë o kalli. A peninë më ke qyqe dem. O kalli më se dërë se valoj kë kënë të gjonë. Mi hypë që shte që si bëzo që të rëtë ditë. A, pa hirë mrena i qyqe. Unë jem kom bëdali që e këm dërua, mëse dërati. Heq, ma e. Hajtë viç përgjohi parking privat dikon për shtinë. Hajtë. Kalli. Shtemi me para për ninë, se pëta gritë kësh. Heq, ma e. Një shpira bëdallë. Hajtë të lili, hajtë të ashtë qëtje. O, kësha.